formën, në mënyrë dhe të bërzojnë, por prapë do luftoj në politikë të merë. Zotë Sula, këtë formullë do sjeli, do shkaktoj një luft e egrë mes demokratve dhe në fund, ata të cilët do të kenë vëndin e sigur të deputeti, do tjenë ata të cilët nuk kanë bërë asgjë tjetër, veç se i kanë qëndruar besnik Sali Berishës? Bruno, çfarë pash dash jo të ditën në tetën dhe të premten? Disa deputet, Mihal nga këto gjithashtu, që them që mund të jenë sigurt, i shkojnë të buzë vesh në vesh. Që nuk kanë parë më parë. Se i kënaqë. Kanë të sigurt vendin. Që mendoj që do të kenë sigurt aty. Po Mihal, po ti isha unë ose çfarë parashikojmë Edi Rama, do kujtoni. Ka atë mjeshtrin që të bajmen, që këto, që të sigur dhe vëtë tri, treja, që të këtë filozofin e vetë, se kjo pra dalimi që ka të ma. Kjo është një gjetje zgjuar? Pa diskutim. E më ja, në gjo, unë, Edi Ramën, Mihal, kundështar politikë, e ka filmuar në kuptim politikishte, debatuar, akuzuar, dhe vazhdoj të bëj politike, ta ke kundështar, dhe vazhdoj. Por ja pra kjo ndryshimi, që du të kuptoshi, se politika kam thënë, po të kjoj e kam thënë për herë tjetër. Pra, kush është forca politike, dy gjërët e si jam panikotësushme, imajnë që kësi forca politike, dhe mesajnë që ka për cilë si forca politike, imajnë që ka kësi individ politike, dhe mesajnë që ka për cilë si individ politike. Që do të thotë, një forca politike, në qëse ti imash galoshe dhe to që nuk prodhën vota, lene ty këtë qoshe që ti kësi sigur si jesmen, jo, pu maroj, Rama nuk e bën të gjërë, e bën dërthurjen. Dhe jam i bindu që 3 e 3, ose që jam i bindu që nuk e ka për turp fare, për turp fare, një të shëqeri civile, një që ka kritikuar, një të mërë për t'i dhe mesajë, dhe edhe këtë shtarën që dhe në ka kritikuar, po me, sepse du t'a pastroj, du t'në dërëdje, se që dhe Rama, fletë për 2013, ne e komi nuk fletë për 2005, në opozita, a kuptonë që pra e në qasja, edhe dje, këto fillun, mërë e dje, analizore Rama dje, ja dhe thashtë të kolegëve të mi, o, po fletë si e në vërhojgja, po, fletë si e në vërhojgja, popullit të tjë, por partistit të tjërë, ose qytetarëve të tjërë, që une, shikoj, deputetet mi, unë për kritikoj, për i demaskoj, se ka fajnë unë, e ka këto maskaren, që këto zhitë së punoj, zhitë bëj politikë, nuk luftojnë për ju, pra ja, dhe thonë, knaqet njërës dhe tjë poshë, a që që për në dhejsi, ja, kryetarë partistit, onë, socialistët, që të nuk ka fajnë kryeministë, se të qenë nuk e bëjnë punë në mirë, se kështu të herë, nuk e fajnë verë, kanë tjë poshë tjërët, edhe politikë është ajo. Ku se këto tonë dhe bëjë këshurë, që vëriti? Rria të i ka 2-3 kokra që nuk prodhojnë asë politikë. Shanta, ku shanta dhe të? Më falë më të që mund t'jene edhe në zhvillimin, në nivelin mesatar intelektual apo politikan, e ati vazhdojnë të imashe, vazhdojnë imashe, pëse e të vazhdojnë, me dashë të vazhdojnë, thote i ati demokrati, më me këtë akoma, se në njojmë, i kemi, është feedbacku për këtë do. Nuk e shikojnë e për rrjetet sociale, shikojnë gjëra tjera. Edi Rama, nëse dje ka lezur motorët për zgjedhjet e ardhshme, platforma deputeti që dua me kritika e tjera e tjera e dëgjuan fjalimin e gjatë të Ramës. Ku është Partia Demokratike sot, zoti Sula? Po çfarë të them pra, po pse ngri zërin, o bron? Po çfarë të them? Çfarë të them? Po çfarë do të them? A kupton ti që ne jemi aty, unë shastisa në momente caktuara që shikoj aty që më shumë disa në një, disa ose një pjesë, merë me gjëra shumë të vogla, më shumë në herë në notë që kemi urime për ditë linje, sësa prodhimi desh për politikë, është të mërshme, për ne po të themë, është shumë të mërshme. E keni gjetur arsyen shkaku përse ndodhë kjo? Ndo sepse duen të tjerë roktarë një pjesë, duen të zdesin politikë ose dalin pension politikë, është të mërshme, është për tarë kej bonë. Unë sinqerisht e vuj të gjë, e vuj aq shumë, sepse më vjen keq për ato një, gjithë demokratët kanë një rrugëve, ose kanë ikur shtetit, janë shtetit persekutuar, janë njerëz të cilët, po shikoj, dhe sot pjesa e madhe e demokratëve janë të një moshë caktuar, moshës sime të tjera, nuk kemi taft, nuk po thithemi do të rinin, e ka marrë Edi Rama, e ka marrë të tjerët, ka marrë, ne shumë pak, raport, e kupton, a i mirë pleq pensionistët i ka marrë shumicën, merë dhe tri tashi që do fishti, si do fitosh, si do... Vota ime, vota jote, nuk du të ofendoj asjeri, por me një, në kudo që të jote, në vendje, ka një dhe vlerë, në kudimin, numërim është aritmetik, vlerë vote, një me një, a kupton, por nuk ka pesh më të madhe vota ime, që jam deputet, apo e jotja, apo edhe një akademiku më të madhe me votën e një qytetarit thjesht, pra që do të thot që është shumator aritmetik në fund, pra që ti si forcë politike du të kuptosh që në fund nuk të vlerë vetëm votat e atyre njëse që këti për rreth a që do t'i afrë, apo të vetëm thjesht militantëve, do duhet të kesh vota më gjërë, sepse kjo është shumica pasaj që këto nuk po maksimilizojnë votën.
kurrën. Po të kurrën për ditë. Po të kurrën, më të kurrën, edhe më bën të vegjël. Edhe kjo më shqetëson. Edhe un paraqaj dole edhe ditë dhe kalova gatin ekstrem që thash Edi Rama mos dil në fushat, sepse po arriti që Edi Rama na marri ne. Ne shumë nisi shansat si janë deri sot është i fitoj zgjedhjet, ëh. Edhe un nuk rrej njerëj, nuk mashtroj njerëj as demokratë as njerëj. Pse? Sepse